Shqipëri, po për shtatshëm rasti 1-0. 1-0 për Shqipërinë. Shonon Shaqir Tafa, qendër mbrojtësi. Ja, kjo ishte e vetmi rast i Shqipërisë në pjesën e dytë ndër prerja dhe dëmohet kontara e Kosovës. Pas aty rasti ideal të humbur nga Valdrin Mustafa Shaqir Tafa dhe në anën tjetër në minutën e 75. Do shojma do të gjenë fuqin në lojtarët e Kosovës që të rikthehen në këto pak minuta sa kanë mbetur pozicionin, ishte krejtësisht i rregullt një arkim i papërshtatshëm nga Muçolli dhe shfrytëzon maksimalisht këtu Shaqir Tafa. Gabimi vetëm në pjesën e dytë mbrojtjes së Kosovës, po ja që kushton. Muçolli duhet të jenë të kujdesshëm për mbrojtjen e Kosovës dhe çfarë gabimi ishte ky. Muçolli është lojtari i cili ndikoi në disfatën e Kosovës. Ishte asistues për golin e parë të Shaqir Tafës në minutën e 75 dhe në minutën e 81 realizon për 2-0. Ishte iniciativë dhe pozitivi i topit krejtësisht në anën e Kosovës, por ja, futbolli është kjo që është. I pakujdesshëm këtu Arbenit Gjemajli, disi reagoj shumë plogër, shumë nga dalë dhe këtë e dënoj në fundë. Lojtari ja goditja me kokë, 2-1, të shohim kush realizoj. Ishte Blendi Baftio, mjaft bukur reagon me kokë dhe një shpresë vogël tani për Kosovën që eventualisht të barazoj rezultatin në fund. Shohim sa do të kemi lojë shtesë. Edhe njerë, shumë bukur gjendë aty Baftiu, i cilë edhe në Super League për realizon në gola pas ndër prerjeve, është mjafti papërshtatshëm edhe në ajrë, edhe pse nuk e ka gjatësin për të realizuar shpesh gola me kokë, por bëhet fjalë me vërtet për një lojtar që mund të arrijë gjëra.